Pas korqës, rreshjet e dëborës zbardhin malin e tomorit dhe s'ka Dëbora e parë që ka vijuar e pandër prerë, për disa orësh ka zbardhur malin e tomorit, teqen e Abazaliut dhe qytetin e skraparit. Bora ka zbardhur të gjithë zonën e tomorit, që frekuentohet edhe në stinën e dimrit nga turistë të shumët. Peisajit dimëror që ofron të mori është një ndër atraksionet kryesore dimërore të qarku të beratit, që në gjdo stin ka interes të lartë nga vizitorët. E zbardur nga dëbora është edhe të qeja e shenjë e abazaliut që prej të për cilë gjdo vit mira peligrin në javën e shenjë. Edhe qyteti i skraparit është mbuluar nga flokot e borës që shihen bitaracat e shtëpive në gjethet e pemve dhe në lulishtet e qytetit. Si pasoj e reshjeve të rëna gjatë ditës, në malin e të morit, trashësia e dëborës arri në disa centimetra, ndërko që në rrugët e qytetit të skraparit është e pa përfilshme. Edhepse drejt malit të të morit dhe teqes së abaz aliut, dëbora ka arritur në disa centimetra, rruga është e kalueshme dhe makinat qarkullojnë pa probleme, ndërko që temperatura në mal ka arritur në minus një gradë Celsius.